ka bërë që policia e shtetit të përgjigjet dhe të smbrapsi turmën duke përdorur dhe gazin lotësjellës. Përgjigja e policisë së shtetit është në konformitet dhe në proporcionalitet me ligjin. Zoti ministër, zoti ne kemi raportime edhe për qytetarë të protestues të Plagosur. Në evidencat e policisë nuk janë ende qytetarë të Plagosur. Aktualisht nuk kemi informacion nga qytetarët të cilët janë plagosur. Dëshiroj të theksoj që shërbimet e policisë kriminale janë duke evidentuar çdo zjarrvënie të qëllimshme, çdo objekt të prishur dhe çdo prishje të rendit dhe qetësisë publike, duke mbledhur çdo material të cilin do ta referojnë në prokurori. Sa shoqëror ka deri më tani? Aktualisht nuk i kam këto numra, do t'ju bëjmë dije nëpërmjet deklaratës së policisë për disa minuta në lidhur me shoqërimet që do të kryen dhe janë kryer gjatë kësaj proteste. Zoti ministri, një pyetje të fundit, sa i takon në themi asaj përgjigje që ka dhënë zoti Flamuroka që do kemi së shpejti një tjetër protestë, një tjetër revolucion. Çka do të bëjë më mirë policia në raport me protestën e rradhës? Pra, a mund ka pasur disa pika ku policia ndoshta mund të kishte ndërhyrë më shpejt apo mund ndoshta mund të kishte vepruar diçka ndryshe? Si do të jetë menaxhimi i protestën e rradhës? Protesta e motivuar politikisht është një drejtë për tubim. Të drejtën për tubim policia e shtetit e ka garantuar. Në vijim të protestave të radhës, policia e shtetit do të jetë në krye të detyrës dhe në lartësinë e saj për të përballuar çdo protest për sa i përket dhunës ekstreme që mund të shkaktohet. Zoti Hoxha, ju tha që policia ka vepruar konform ligjit. Po ndërhyra tek parlamenti kur protestuesit thoshin se nuk kishin arritur të gjithë dhe policia veproi e para, mund të konsiderohet konform ligjit? Protesta ishte e dhunshme dhe në rastet kur punonjësit e policisë përfshihen në flak, ku protestues të dhunshëm hedhin molotov mbi punonjësit e policisë, përgjigja e policisë do të jetë shumë e rrept në proporcion me sulmin. Faleminderit. Do kemi reagim më tash për policisë në protestat e ashpër? Nuk thash do të kemi reagim më të ashpër. Policia e shtetit sot ishte në standardet e një policie europiane, megjithse kjo protest konsiderohet e dhunshme. Faleminderit. Tani, okay, pas pak do lidhemi edhe me Sara Demushin, e cila ndodhet te drejtoria e policisë së Tiranës. Kjo ishte një ndërdalje e rralla, mund të themi, ose dalja mbas edhe e para e ministrit të brendshëm që mbas marrjes së detyrës, jo, më bëri përshtypje diçka dhe me ju, me Pekën, se ka qenë dhe zëvendës ministri i brendshëm. Sjellja e policisë do jetë në proporcion me sulmin. Protesta e sotshme konsiderohet e dhunshme, thaj. Zotria është i procedur penalisht me kallëzimin K01 2024. Për këtë që deklaroj. Proteste dhunshme? Në fakt, a edhe për nga nivellet, për nga gjitha, nuk e vlen ti përgjigjesh.